Ky është fyll, të cilin unë e kam trashëguar nga mirgja im, Ramet Post, Qerim Abazi, i cili ma ka marruar fyllin nga druri shtogut. Shtogut? Po, më kam mësue me luajt me fyll, ne themi me ra fyllit, edhe për dy gjëra, si kujtim ndajti, edhe si një instrument i medvegjes i cili, që të thash pak më parë në xhami, ishte edhe telefon, herë edhe ishte pushk për shqiptarët atje, edhe ishte gzim për shqiptarët. Të gjitha? Po. Sa njëra din mira? Shumë, e? Mjafton vetëm mirë. Mund është diska shkurt? Po, pa tjetër, pa tjetër. Faleminderit. Ishte kënaqësi që u takuam, Zotin u takoi. Ai po, ai po.